Përshëndetje përfaqësuesve të medjave të pranishëm në këtë takim dhe të gjithë atyre që ndjekin këtë konferencë të jashtëzakonshme timen me mediat. Unë thira sot këtë konferencë jo të zakonshme për shkak të masakrës që ndodhi dje në Shkodër në të cilën në këtë qytet të bekur, qytet paqe, pune, adetarie, jetë dhe gëzimi. Tre qytetarë u ekzekutuar dhe 1/4 lufton me vdekjen në shtratin e reanimacionit në spital. Më së pari, shpreh ushtrimet e mia më të ndjera familjes Basha për tragjedinë që u ndodhi dje, familjes Bushati dhe familjes Liçi. Theksoj se asnjëri nga ata që humben jetën nuk rezulton të ketë patur gjërësot asnjë problem me drejtsinë, në veçanti çifti Basha. U gjenë rastësisht në vendin e pritës, te kthehej nga puna në fermën e tyre të vogël me të cilën mbanin fëmit. Masakra e djeshme është vazhdim i një seri aktesh terroriste, atentatesh të ndodhura muajt e fundit në Shkodër, të fshehura nga policia e Shkodrës apo të injoruara totalisht në gjetjen dhe arrestimin e atentatorëve. Masakra e djeshme e bandës qeveritare në Shkodër pra vjen pas asaj të korrikut në të cilin u plagosën tre të ri, dy prej cilëve u shtruan në spital, por që u fshe si ngjarje. Vjen pasaj të shtatorit, që Shkodra e din mirë se kush është atentatori, por policia nuk mori mundimin qoftë dhe t'i bëj një pyetje të vetme. Kjo masakër vjen pasi indjeri i riu Arlind Bushati tre javë më parë u përball me atentator të cilve u shkrehu revolveri që i drejtuan dhe me të drejtë, siç çdo qytetar tjetër, i riu Arlind Bushati ju drejtua policisë së shtetit. Por
me qenë se Jati ishte opozitar i të Edi Rams dhe bandës se kodër për të identifikuar atentatorët. E djeshmja rëndom thuhet se patim shtetin e policisë. Ishte e paralajmëruar në mënyrë të përsëritur. Dhe organet bashkëpunëtore të krimit si skrapi i partisë dhe policia kishin çdo të dhënë për përgatitjen e saj. Nuk kam të sigurt burimin, por duam të thonë se në pritë i nxori dikush nga policia që u devjoj rrugën. Licit dhe Bushatit. Kjo masakër nuk mund të mos lidhet me vendimin e Edi Rams për të kandiduar në Shkodër. Edi Rama e din se ai është njeriu më i rryrë nga Shkodra dhe Shkodrant. Edi Rama e din se për Shkodrant me trashëgimin e tij të jatit xhelat komunist, me urrejtjen dhe ndërprerjen e gjitha investimeve për 8 vite me radhë në këtë qytet, në Shkodër nuk don kush t'ja ndigjoj emrin. Edi Rama e din se Shkodra e urren sepse ka vendosë në bashki personin që shef kabinetit vërtet ka Safet Bajri. Edi Rama mendon se do mposht Shkodrën me bandën e tij. E vërteta është se banda Edi Rams në Shkodër, bajrit famos dhe degët e tyre, se nuk janë vetëm, tani përcakton vendimarrjet në Tiranë dhe në Shkodër për këtë qytet të bekuar. E vërteta është se kjo bandë kontrollon Edi Ramën, Spiro Paleshën, Spiro Gjokën, Ballën dhe Mondin e ka të veti, të vetin. Por kjo bandë me në krye Edi Ramën nuk do mund të mposht kur Shkodrën. Ndaj dhe unë sot jam këtu për të shpreh solidaritetin tim më të thellë
me se cilin qytetar të Shkodrës. Ndaj të cilve Edi Rama përdor krimin, mafjen më agresive për t'i mposhtur ata, për t'i friksuar ata, për t'ja u bërë qytetin e tyre të pajetueshëm. Në shej solidariteti me qytetarët e Shkodrës, ftoj të gjithë opozitarët, kudo që janë, të shtumen në ora 12 në Shkodër, solidaritet me qytetarët e këtij vendi, me këtë qytet të bekuar, si dëshmi që s'do pranojmë kurrë që krimi të mposhtë Shkodrën dhe Shkodranët. Me këtë protest mos bine civile, ne i themi jo dhunës së mafjes të Edi Ramës. Kjo protest duhet të thirej, kjo mosbindje civile duhet të thirej në Tiranë, por dëshoj të shprehim afër, nga afër, të gjithë solidaritetin tonë qytetarëve të Shkodrës, për të cilët Edi Rama ka zgjedhë hanxhartë e krimit me qëllim në vetëm e vetëm që të mbledhin vota, sepse i doli ftyra se kush është të durrës. Shqiptarët e panë se votat e Edi Ramit ishin pazar me avdylët, me troplinët, me dervishët, me serial killer të Durrësit. Dhe tani, pas këti diskreditimi, kërkon që votat t'i siguroj me bajrët dhe bandat e tyre kriminale. Ndaj dhe ftoj të gjithë opozitarët dhe opozitarët në ora 12 në Shkodër, solidaritet, mbështetje qytetare për banorët e mrekullueshëm, për qytetarët fisnik të këtij qyteti.